Prodhimi i shalqirit në fushën e Lezhës është rritur këtë vit. Mbi 350 hektare rezultojnë të mbjella me këtë kulturë në Zadrim dhe Torovic, ndërsa produkti nuk përmban pesticide, pasi është hedhur vetëm ple organik, çka rrit garancinë për konsumatorët. Fermierët janë të kënaqur me prodhimin e bollshëm, por problem për ta mbetet mungesa e tregut. Shalqiri po kalbet në fushë, pasi pavarësisht çmimit të ulët, fermierët nuk kanë ku ta shesin. Prodhim ka pas, po tregu shumë i lodhën. Pse? I lodhën se s'po shkojnë asgjë, ka ra për tokë këtu. U rrejtëm nga viti i vjetshëm, miellëm edhe si mjet, se thamë, po është i njëjti vit, si mjet, si dallim, si dita me natën. Edhe s'po jena të naqen me tregun hiç. Kara shumë, 150 lek du të me thonë, o zotë falëndirit, me, bo, ja, me kapi 150, po. E produkti e për, ashtë cilësor, ashtë shumë i mirë, bastan i të rëvice, ashtë në zonë, a da shumë i mirë, ato ka, do t'i përkuj në mvaret se si, por, ashtë shumë i mirë. Le. Cilësia shumë i mirë, nuk kadri, tregua shumë i dokë. Po, shumica mojët për shkëndon. Po qmimi? Qmimi shumë i lirë. Delë të shka fitima, po? Asi se, po. Kena mjëllë, treg ka pak sepse edhe turizmi është shumë i dobësive. Eksperti bujësisë në Lezhë Preng Marku thot se shteti duhet të gjejë zgjidhje për të ngritur pika grumbullimi për t'u ardhur në ndihmë fermerëve. Fatmirësisht ka prodhë. Njerëzit janë interesuar për ta mjell bostanin, prodhohet në Turovic, prodhohet në Zadrim, por problemi ngjelet tregu. Natyrisht që ka një kosto bostani. Si çdo kulturë tjetër, si çdo perime tjetër, por rënja drastike e çmimeve vjen për arsyen se nuk ka grumbullues. Fermeri është prodhon, tregu është i pagarantuar dhe nyja lidhëse mes prodhuesit dhe tregut, që duhet të jenë grumbulluesit, në Lezhë faktikisht mungon. Në këto kushte, unë mendoj se Lezhë është e ka domosdoshmëri që krijohet kjo nyj. Natyrisht, kjo është punë që do ta bëjnë strukturat e Ministrisë së Bujqësisë me pushtetin vendor. Nëse nuk realizohet, do t'jetë vështirë. Do t'jetë vështirë sepse natyra e ka dhënë Lezhës gjithçka, por atë që i ka dhënë për bostanin, pak kush e ka. Çmimi i shalqirit këtë verë ka zbritur në 15 lekë tek fermerët dhe këta të fundit duhet të gjenë vetë tregun për shitjen e këtij produkti, i cili këtë vit ka patur prodhim të bollshëm.